Shiko, unë di që ai ka një proces disiplinor të Partizani. Da Silva ka qenë një lojtar dhe ka dhenë për Vllaznin. Më thënë, dhe t'jemi korekt të kjo pjesë. A është profili dur për momentin për Vllaznin, unë nuk e di. Dhe për sa ko ai është një lojtar dhe vazhdon të jetë një lojtar i Partizanit, mua nuk më takon të them asë një fjalë përveç se kem respekt për atë që ka dhënë për fanellën e Vllaznisë dhe nuk mund të them asgjë më tepër. Mua më duhet të komentoj lojtarët e mi dhe jo lojtarët e Partizanit, sepse nuk është edhe profesionale që të jenë këto konfrontimet në distancë. Ti shërben të pak në organikë një ekipit, kjo është ideja që? Nuk e di sepse nuk e kam këtu, po ta kisha në teren, do të thoja që mund të më shërbej.